Ku jeni shok, mirë se erdhët në Kosova Gaming TV. Unë jam Gafi. Unë jam Luki. Sot kemi një prototip të shtat. Episodi 7. Po. Oh yes. Tash u dhes, dritën e gjelbër, jam ka e pres. U dhes, tash po ecim. Oh, Jusufa, ki po të gjosh të mejtë që nga ka prish videon? Po. Tash, që ku e nakon të soja e nakon doko? Spe di bashkë mirë shok, e nakon të soja të qoja, zdi ku e nakon një qa zve se di, vetëm tash kena me shku të soja, kena me vazhdo misionin e Ok, shok, ku e një për shok, bra, mo të si kum po. U knaqem, u knaqem, të li, u knaqem, sa u knaqem. Policia. Policia durnal, sot do dita e shtu në shok, ko e shtu në sot? Po. Po. Skena shkoll. Skena shkoll, Jusuf, jo pushim, ka arte doja me bo video bashk, apo? Ka arte me bujt. Që, a, po, qëtu, që kjo, qika, filmin e keni po, pja bëj skip me një shok. Po. Se filmin e keni po, e ta shtu, po, shtë aty nga prishin me cimë. Ajo, a është, që është ajo ta? Opa. A? Da ja, pum. Da ja, o që është që ajo ta? Po, shështë që e më është. Qire këta, ha? Go to the Blackwatch Rally Point. Ku këta shkjo, këtë misioni nuk e kom kry shok se e dini me si nga thiri telefon. Tha hajde, tha ku je, tek je, që ta shkjo. Se, për shok në me bo. Qëfar është ho, bo të kupon dhja zetë vetëm që ku po vanë të të shkjo. Po. Le, shkaj. Ajë shkoj Jusuf, Jusuf i po shkon. The Rally Point, to join the extraction squad. Po ecim sa po ecim, u knaqem sa u knaqem. Hajde Jusuf, bravo, jarda edhe pak. Edhe pak, edhe tash, duesh me malon mu. Ja, s'pallu. Ja, s'pallu. Malush, malush. Ha! Malush, malush. Ha! Steel Consumant Extraction Soldier. Kera me konsumu një ushtar shok. Extraction Soldier. A, dy ushtara! O, tri veta kena mi bo. Po. Tash? Da ja. With yes. Oha. Ani mirë. Pa hi në alert po thot qok. Do me thonë unë e muj me shku qështu t'inza. Po. Edhe me konsumu. Po. Shumë da ja për më alush mu me konsumu. Ka dalje, Jusuf. Ka dalje. Qe ko është? Me shkau kërë me konsumu mëre? Me e. Opa. Pe këqyr. M'kan pa, m'kan pa, m'kan pa. M'kan pa se është ajo senja që mundet me identifiku mu. Ko m'haru me shka duhet me konsumuaj. O, që ashtu? Stay out. Jusuf, shumë. Qërë, nalu, Jusuf, nalu, se ko mu kon shumë misioni zoshëm t'i kërë. Dhe ashtu e prej kishtë dhe ma u se me gjatë. Po, po, mu, stash për gjatë. Sounds like Roland's rescue team. Ta konsumoj njerë qëtu. Se? Për mi u afru dhe aty mu. Ushtarit mi u afru. Që ma sparit të kërë me konsumu shok. Shoku kërë me. Vëtëm. E konsumova? Bravo. Ha, tash? Që? E konsumova shok. Apo të vjen, apo i nëshat. O, kërë me ip një helikopter. Ha. Cili jeti? Izdi, që ta njeti jena krej. Do, s'kom hyrë në helikopter? A, jo, s'pas në hyrë. Që ku jam unë e që kujë fund? Yeah, follow the extraction squad to Roland's location. Kera me njek shok këtë shefin, kera me njek. Shef. Opa, u! Ka dolle mëne, ka dolle mëne. Me rë, u kone e për me kujë. Po. A, i, si nuze po e të kujë ej. Po. A me mbo nervoz, Jusuf? A ka me mbo nervoz? Ta shta e fej, krejt, ta vroj. A ta vras? Po. Ta vras, ta mysi krejt. Ha. Si nuse përës. Zombi! Zombi! Da ja për me lësh mu ti mysi. Kill the infected! Da ja për me lësh mu. Hajt Jusuf, myti! Myti krejt Jusuf. Qa ashtu Jusuf, krejt myti, zombi. Qa edhe knejki, edhe knejki, edhe knejki. Qa ne, ka dori Jusuf po të mysi në Jusuf. Jusuf! Kybe. Ej, kon për mëra. Qashtu Jusuf, myti. O! Myti mëre se për të mysin atë aty. Në të mysin. Qishon e të mysin mision fail? Po. Tak. Ata tash më të mysin të atje.
Po, a përqe në shok me i këmë bo. E gjithë armër. Në e ta marit që tu armër ta marit. Ups. Me shkallë këmë duhet me të... A ki arru kret me duta? Kom arru kret me duta. Unë s'duj. Kom arru kret me duta. Unë s'kom arru kur. Qesha ku i myta. E pëm duket arru. Follow the extraction. Prap këto a? Apo. O, që ta shpëm ka? Ta marit këtë armër tjetër qa. O, qar armër. Hajde. I mysim zombit që kina bo me këta Blackwatchat. Kina një në shtri shok. Shtrija. Që tu këm dollim zombit. Equip the granite. Kina nga bombën. Granite. Oh, kjo si nga ta. Njo që e gjujsh. Lot, shkon asim. Oh. Ma i forti ta është nga ka. Nga ka arë kuj forti. Aji. Bum. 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 Edhe deki. O, edhe njëherë, opa, bum, dekja tash. O, edhe gina të... O, edhe tjerë ti paske një. Kill the infected. Hala paske një me. Kjerë ku i gina atje. Qa atje. Prezombe. E gina ndo për gjyse. E si smokirë qaj. Qa ashtu, kill, follow the extraction squad. Si smokirë jaj këja. Mhm. Bravo, Jusuf. Këja, tash apet këja mi njek. Jena të boj luft shok në për qytet. Da, nëma? Të imit, të infektu në shmit të imit. A po më lësh? Po ta lo. Hajt. Merre, po fërme. Ka da, që ka përthet? O, Zola! Në lësuf, në lësuf. Prit shkoj të marë. Merre? Në lësuf, follow. Ta shprit të ashtë që shka përthet me gjuj. Ka da, lësuf, më sëgur. Më zgjuj njerë, më zgjuj, më zgjuj. Njek e ato, o, kena me hu. O, kusht në kër, o, me gushti, gjuj më në zonë, gjuj zonë në shpejt. Qa ashtu, gjuj zonë, edhe një është kërë kështë, pa pa. Pa pa. Sa letë u kërë. Këm duke të edhe një kërë nërë. Ja, qem, degi, pikajt më në ky, që dhe më në ku. Ku, ku, o, si në i paska ata, lima të e, lima të më fi. Oh, Gjalla gjalla, hajtë shpia. E shkoj atje ta shpëm duket. Jo e sot dura me njek, halo, qy. Qyre këtë pëshika dhe. Dhe? Ajt, pak ti pak u. Hajtë zot, njek e ta shto shka përshkom. Që shpeshin i shok nga ka kap. Nga mu i pori. Edhe mu edhe Jusufi nga ka. O, sa bomba. O! Shko mërë kjo? Në lu? O! Thank you! Oooo! Prapa! Prap! Ti qësë pjekat energjia? Kla? A, pjekat po. Kome. Edhe njerë, më ka kape. Këtë të më grej. A, po, si në e pas kata. Shkoj. Oooo, lisi në gjujdi. Halja, s'kam e deka? Edhe deke. O, halja, gjon! U, jo, ma. Jo, jo, tate. Daja e që... Uo, ta shka i forti. Shumë bre pas kaksit fort. Që që edhe atje? Oooo... Shok, unë se dita shka pas. Ka dalje i suva për dushti. Ku ka, ka alja? Që po, ka? Që alja ka, ka dalje. Edhe një është. Ka dalje pja sona, pas këta është gjithë. Uo, në grefi. Ku, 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 më ka në grej. Shpet, gjuj, gjuj! Kukuu... Shtovëm. Kume deke, kume deke. Qa ashtu hajtë edhe njerë, edhe njerë. O, apet më ka kapë, kuku deka të qëtash. A, Jusuf! Deka. A, kjene me deke. Nare ta marri zola. E, e mare. Gjuj. A, na mytë. E mytë më dohe. Apo... Po, e tash ku me qëtë me thithë, me konë që? Atje.
Hai tu. Păi mă rog tu. Îți mă rog tu să scom energie. Ulță! Ca dale, și-a făcut tu. O, ai dat zola. Ce mă rog la mușă! Eu pe schiena și-o mușcoim ta. O, am. Gătă, dar ești tot și-o scă. A, iardă-mi două, ce? Le-mă pac. Prici Iisus să iardă-mi. A. O, tași. Tași că era pe consumul, mă sigur ine doctora. Po, sigur la ta. A, taș. Taș că mi-am mutat, ta. Cope! Muti, muti! Cu pomica, cu. Cu pomica, știi. Ce așa că muta? Monsterăcta! A, dar tot dura mi-am mutat. Ce? Oooo! Oh! Are poși camboni? Oh. Da, dai cu gasiune în dovăt. Ah. Hai să merg tu, hai să scom energie, pa aia tu. O, oh, se mai amită. Exit the alert, frapa. Prit niert mușna energie. Oh. Ce așa? E ca fric. Nu ține asta. Pa aia mă merg tu, mușna energie, pa să scom. Scom energie, scom. Ha, două să ii ca alia. Mission complete. Do me thonë edhe qaj doktori ku ka si une. Po vjen një, a, Rolandi po më thirë. Roland! Rolandi? Po në thirë Rolandi, në telefon po në thirë. Rolandi. Po. Prit po folda që telefon. Prit le më? A kjellë në sufi pak. Ej. A s'ku më në. Mission unlocked. A nest of vipers. Era një mision në paskar, plus 24.000 XP e i. Ta marim që t'kjeri. Oh, hajde përshkoj me taxi, përshkoj me këtë mision. Prit, prit, prit. Unjer t'ja gjum t'en kjeri. U, pfff. Mu ish me i pëtën. Da ja, mu me i pëtën. Munu. Ajt. Uzdi jo, munu ma. Prit, taxi. Nalë një, nalë një. Opa. Qo po me dishka u dhez? O, helikopterat po... O, kisha pëndohet. Helikopterat po... Da ja? Juhu! Da ja më skeqa... Ka dalje? Kisha jo. Ha? Far kisha do? Po do kësi kish. O, fo, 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 ik, ik, ik. O... Ja kena këthy, balonës ja kena këthy. Balonës? Aja ka tere, që e balona? Po na njëtim tash. Prit, daja prit. Nalë, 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 nalë. Prit, kërën. Uaj, da dhe një, o kërën. Në pasha u. Ja, i më bërë kërëva. Gjuja. E gjujta. Ate, nëse. A, duhet mi ka lertit një. A lertit? Që i këm a lertit. O, jo, alo. Kësho a lertit, ba? Kësaj dhe mësë më në njekë më këta. Që i këm i këna i këta. Ta është përna ljubin, ata unë e jam asti. Unë e jam ushtar, së më kanë pa që jumë po ushtar. A, më telefon. A, që kjo qika. A, po. A, pet kjo. Da ja, ku ku ka ju në kisha. Shka tu ka tek be kisha ty në stop? Po, së të kisha bat? Së ndoshta. Këtu ka kisha, loja në kisha. Po, be. Shka për ndohet ashtu? A nest of vipers. A i palidhje për folivën. Shka për folish be? Palidhje. Jo pes për folish palidhje, me lidhje për folish ti. Palidhje. A nest of vipers shok misioni. O, dita! Look at the lair. To find Roland. Kena me shku të lair një verna dhe me kena me gjithë. Lema shkuj. Lorandin kena me gjithë. Qa për thira i mu të telefon? O, Lorand. Lorandin kena me gjithë. Kena me lyp, fakt. Kena me gjithë. Ani, nëse me gjithë, shkët a gjithë. Nëse me gjithë, shkët a gjithë. Që shkët kjo fjallë? Nëse me gjithë, shkët a gjithë. Lema. Malë. Lema, shkët a gjithë. Ha, qëko. Gutu. Pam, pam.
Da. Bravo, Iisus. Eți. Eți. Nalți, nalți. Ce să băi? Iisus, vă spun nalți? Te-ar stili. Ce așa cu ea? Aaaa, ce cu o? Ce cu e doctorii, poate ce sună mica. Doronte. Ce cu păic? Păic. O, ce a dăcut și n-a pășat. Uba. A fași, Iusuf. O, cu ca hiperfurul ăla. A, ce? O. Bro. A cupicit cartea sănă. Ce l-a zis? Cu vașul mică, skill, hidra. Ce l-a zis în aia? Pasca poș, deci ca fucim bă, pasca. Aiu. Șo. E consumova, a, e acum alta. N-ai uitat gip na nal. Da, ea? E cu șpicea, tata? Cu picit ca zombi ta? O. Op! Că tu arde une. Cafe? Haide de nier, edhe școipi. Ce așa? Tu să... Te-aș duna mi hit tu. Ce bine am două, da? Eu. O, enter. Hina, valla hina. Cum e zice acolo? Zombica. O, cu hina tu? Dar nu cu mine acea tu. Search the liar. Zombica. Cu zombi fule. Cum mă mari me zombi șo. Go to the biomass. Biomass. Cu. Ce cu ochi? O, se nu pas ca bo. Full pasca xie, cucu. Space. Oh. Bubuloșe. Am apăs bubuloșe, am au nerone cum super fuci să duș. Cucu, bubuloșe cu gaci cu valla. E bubuloș bă. E bubuloș ca coca. Bumere. Bumere. Cucu. Au ne cum super fuci mai ce tare. Catale. Și cu neat tare. Oh. Jo, alta, shukon. Vë më rukon, opo, kaka, s'ka me mdo në aktivizuaj. Futja, futja, op, bum, kja. Me shka ukon? Që që? Me shka ukon, da? Bubulash, me kone e pati ti bubulash. Da, me shka e bubulash. Da, me mua e pati bubulash, ja? Me mua bubulash. Da, me vëllaj. Me vëll, s'kom njerë, pritë, s'kom njerë, su të fuqi. Që popullasht që ka pipojna. A mundet kjo me mu mushti, ja? A mundet? S'munet, kur s'munet? S'munet. O, e kena lirë. Paja këtu popullasht. Paja këtu të mërë pas super fuqit. Ja kena e asi. Për ti mërë që nga super fuqit. O, do shta duna... He. O, komu më bja kusti. O. Fashu pjata e, ooo, e konsumova, valla. Super fuqi treja! Hammer first! Wow, far boxa e! Qyqy! Tokos pimshoj pimjusi. Wow, hammer first, qyre. Tokos pimshoj pimjusi. Qyre, haj! Boom, qyre. Asira paska! Valu, hold! Nalu, spike atak, pëjtë shkojtë aty njak, që t'i muzikët për njak. Tre. O, bum! Aja. O, bum! Ka! Qaj, bum, sa finë në marë. Pëjtë tja bëjtë, që shëku mi pojtë qëtu? Sa shumë pas ka zonë, tjera. Tjera qëtu. O, bum! Kjaaa. Këtë për njerë për i një. Që me shka për bësh? Ka duhet me dalë, tash nalë, se duhet me dalë. Unë e di. Këne. Ti e ki tash të ta boxat se... Po, na mësim. Se shumë rëmë për. E. Tash që shkela me dalë? E duhet. O, zombi. Këtë të jenë si? Zombi. I tokës mësë për dalë. Aha, që aty. Fulej. Miki. O. In the air. Ai o boom. Ce kjo seni fort kok. Ui, mi dëm pa. Ah, thank you. Shka bëton thank you, vaj, çka i bëjon me këta boksa. E sa gatoj unë. Pëjtë, pëjtë. Kalë një, nani. Pëjtë, do në ba.
Shka po dojnë me kalzu me këta boksa unë se di. Oooo! Ka dalje, shka po? Ka. Hina. Dash? Oooo, hina më tank. O së pëllu në qi pasi. Oooo! Na! Qyre më në shok? Kena i për në tank. O shka pëtë sa mund? Që ka ati? O, shka u kësho pi... A, Rolandi! Roland! Ku ki me mik, Roland? Qyre unë jëmë tank, unë jëmë Roland. Roland, unë të sakatoj, Roland! Roland! S'ki ku mik ish! O, Rolandi qërë thuj! Jo, bre, e shkeli unë, e shkeli, si ngëta 5 e shkeli. Shkoj, shkoj, Rolandi, shkoj. Shkoj, Rolandi. Tash po kom qef. Qysh me tash këtjen këtë këtë? Ha, që dula. Po kom qef pak Rolandin me rej me buksa. Pa e këtu Roland? Me kon bate problem ti? Konsum! Konsum! Pe konsumaj shok! Wow! Jo mërë, escape resum. Qysh ka i bona, e? U bona ma i fort shok. O, tash kena mi aqqiu mendjen. E ku m'konsumu kena mi a ledzu, mendjen kena mi a ledzu. A, Merseri, që ku kjo, ah, pisa, pisa. Që kjo Merseri ma ka shkatru familje, shok. Po, dhe ka mita to. Qikën e dhe gruje. Po. Shka pi kalzon të shkjuj, operacionet, senet, krejt pja kalzeka. Sa pi dojnë për mendjen. Bravo, Heller, shumë një i fort. Shield, upgraded. Oh. Uaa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 a
Wow. Oh! Ce anume këta? A, jam dojt, ka pasë në njërë. A, po! E dhe mu në kanë dojt, ba! E dhe ty të kanë dojt? Po, ba! O, a, da, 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 da. Ho! Bule me buksë, kësa. Me buksë? Buksë. Ta konsumoj? Po. A, së po mujtë. Po marë mujtë, së mujtë. Ta është rekonsumova, që. Halo, ma shumë për forconaj. Shë kom dorë mëre? O, zombi pëhaj! Zombi pëhaj? Po. O, e njëte zombi. Qërë e zombi? Ta konsumoj edhe këto. Qa është, prita është i kja levi, shok. Gjyp që shtu nalë. Gjyp të alert. Gjyp të... E cili alert? Që i... Policijës. U bona, ushtar u bona. Soldier u bona. Mission complete, edhe kjo shoku, po mission complete. Shok për me. Oh, Heller revolted. Evolution level 7. Kena mrit e level 7 që shok. Shka me forcu mas që to. Ose finisher. Po, po, që to. Finisher, do me thënë një sen ma 3 e kun qenë, continue. Ta qëmë ta shka o, a, apet të firke Sabrina. Sabrina? Sabrina Galloway. Ah, qërë është rije? Shka i kisha bojë sa e është rije, so... Mos më se Gjuna? Gjuna, ja? Mire ki skifaj Gjuna. Okej, shok që tu bo save. Ma mërmenja se ju ka pëlqy, apo Jusuf? Po. A ju ka pëlqy ajo? Po. Kalzoj shka duhet me bo. A ju ka pëlqy ajo? Edhe? Ma mërmenja se ju ka pëlqy. Më sarroni me bëllë like, share, comment, subscribe, share në video në ashen, pu që keni. Pu që keni, kaloni mirë, ju do një Jusufi shumë, ju du edhe une shumë, muah.